Sipas një raporti të Inspektoriatit Shtetëror të Punës dhe Sigurimeve Shoqërore, vetëm përgjatë vitit 2023 janë regjistruar 168 aksidente në punë, ku 30 raste kanë rezultuar me pasoja fatale për jetën. 1 maj, dita ndërkombëtare e punëtorëve, i gjen punëtorët shqiptar në kushte të vështira dhe shpesh të pasigurta pune. Sipas një raporti nga Instituti Shtetëror i Punës dhe i Sigurimeve Shoqërore, vetëm përgjatë vitit 2023 janë regjistruar 168 aksidente në punë, ku 30 raste kanë rezultuar me pasoja fatale deri në humbje të jetës. Shumë punëtorë përballen me padrejtësi nga punëdhënësit e tyre, si puna në të zezë dhe pasigurime, mungesa e kushteve të punës dhe moslidhja e kontratave të rregullta. Shpesh oraret e zgjatura ose puna në ditët e festave zyrtare nuk paguhet ose paguhet me vonesë. Por duke parë të gjitha këto padrejtësi, punëtorët nuk kanë ndjerë duar kryq pasi kanë depozituar me qindra ankesa për vendet ku punojnë. Në ditën ndërkombëtare të punës, punëtorët ngrihen në protesta për të kërkuar të drejtat e tyre, kushte më të mira pune dhe paga të denja.